Shqiptarët janë të gjithë në një mendje, kur vjen fjalla për hapjen e dosëve të komunizmit, të pyrun nga barometri në Euro News Albania, 79.7% e tyre mendojnë se dosët duhet të ishin hapur, vetëm 9.3% e tyre janë përgjigjur jo, dhe 11% janë përgjigjur nuk e di. 76.9% e shqiptarëve mendojnë se nuk është vonë për të zbardhur të vërtetat e komunizmit, pas janë shpërur se dosët duhet të hapen tani. Vetëm 16.1% mendojnë se dosët tani nuk duhet të hapen, ndërkohë. 84.3% e shqiptarve mendojnë se personat e përfshirë me sigurimin e shtetit duhet ishin përjashtuar nga gjdo post të të ndërsa vetëm 7% janë shpërur se nuk duhet të përjashtohen. Interesimin më të malë për hapin e dosjeve e ka grup mosha 55-64 vjeqë me 89.2%. Shqiptarët mendojnë se politika shqiptare edhe pse kanë kaluar 31 vite, nuk ja ka dal të pastrojt nga persona që kanë patur lidhje me sigurimin e shtetit. Të pyëtur nëse ka në politikë sot persona që kanë qenë pjesë e sigurimit, 78.2% e tyre janë përgjigjur po, dhe vetëm 4.2% e tyre mendojnë se nuk ka. Ndërsa nëse i ndajmë si ndasi politike, 86.7% e tyre që mendojnë se ka ende ish sigurimsa në politik, i përkasin partiz demokratike, dhe 72.4% i përkasin parti socialiste. Gjetet janë të barometrët në Euronews Albania realizuar gjatë periudhës 9 deri në 21 shtator 2022, kryen nga MRB dhe Data Centrum në nivel komtar me 1.000 intervista balë për balë.